Humbi e madhe ndahet para kohe nga jeta gjyqtari i njohur në Tiranë. Ditën e sotme është ndarë nga jeta gjyqtari i gjykatës së shkallës së parë në Tiranë, Martin Deda. Lajmin e ka bërë të ditur avokati Dajet Beqiri në një postim që ka bërë në rrjetet sociale, i cili shprehet se ka ikur një njeri i mirë dhe një mik i pazvendësueshëm, gjyqtar, profesionist dhe i drejtë në vendimarrje. Lajm vërtet i rënd, i trisht, i pabesueshëm. Ndahet nga jeta gjyqtari gjykatës së rrethi gjyqësor Tiranë, Martin Deda. Iku një njeri i mirë, një njeri me zemër të bardhë, një mik i pazvendësueshëm. Një gjyqtar, profesionist i drejtë, njerëzor në vendimarrje. Nuk kishte moshë për të ikur, ndaj ndihemi të pikëlluar. U prefsh në paqe miku im, të ndritë shpirti Martin Deda. Shkruan avokati Beqiri.